E kam një pytje, që është diskutuar, në rjetët sociale është shkruar, kanë shkrujt edhe mediat, pse është kopju kjo serial nga Bosnjakishtja në Shqip? A shumë kanë shkrujt. O, cili po folim, bre. Ele, dhe shkironi. O, po folim. O, val, fal, be. O, Bajrami. Krejt kemi që ka po që. Gjiso dhe kanë mendu që kemi morë dhe që kanë është ajo të liqme. Dhe më dhe ne kemi ble një skenor, cilën e kemi adaptu në ambientin tonë, dhe më thëmë, në Kosovë. Konë ndryshime në skenor, gjithmonë, në pajtushmeri edhe me skenaristin. Këto praktika janë gjithë konë botë, po për herët por, ne kemi prunë Kosovë. Një skenor që është punu dikon, matë përpunun, e kemi punun ne. Për informatë, ne morëm një e-mail për e skenaristit, i cili i përsjel gjatë tonë kohës epizodat edhe në Kosovë, nga njerë kërkan edhe që ti përkthehet, edhe është shumë i knoqën, ma i knoqën se sa me projektin atje që është zhvillu, që ka qenë projekti ma i shiku një gjitha korave. Ka fjallë shumë të mira për aktor, edhe për mënyrën e realizimit. Êshtë punu ma seriosisht, unë vetë kam qenë pjesë 10 vjetë gati e këti serialit në Sarajevë, edhe prej përvojës tem, po mendoj që tek ne është të punu shumë ma mirë, edhe skenari ka në gjajshmeri në sensë. Êshtë i njëjtë, po me gjithatë është ambientu shumë mirë për vendin tonë. Kjo lëndë kuptohet që kur gjë nuk ka jashtëligjshme, nuk është marë, po e kemi bleja skenar edhe kemi përpunu. Atje nuk e punu 360 epizoda, për që nuk abaj, ma pak, për arsysë aktori kryesor, atje ka ndru jetë, është ndërpre, kurse ne do t'i përfundojmë, si pas marveshës, me skenaristin, do t'i përfundojmë gjitha e skenarit e shkrune. Inshallah, të mirë, dhe dhe na. Kam unë një pytje, ke marë pjesë edhe Bosnjakisht atje në të njëjtin projekt. A e ndiku në ajtëro, a është ndiku më roli Bajramit prej rolit të njëjtë cilin e ka lujtë Bosnjako? Atje skenari është Gjyshi, Boba, Djali, tri generata, kurse skenarisi që është Miki Imi edhe i producentit Ziad Meq, thëtë që ndështë a gabim jetësor ku në bëhë, pëse unë nuk e komendu në atë kohë me qenë tre vlozit, e jo me qenë këj brezi Gjyshi, pëse parëse së shumë shti më realizu. Kështu që kemi bëhë gjeti shumë të mirë, në bashkëpënim, edhe me skenaristin në Sarajev, edhe me producentin të në Kosovë. A kanë gjeshmeri roli, ja me rolin e në Sarajev, që ka interpretu Mustafa Nadarjeveç, më spori dalimin moshës 30 vjetë, nuk di qëfar dalimin mundet me pas. Një ndër aktor mas shumë të që respektojnë botë, është pikre është ndjerin ka ndrujet para një vite Mustafa Nadarjeveç, po unë mendoj që pozitën edhe në skenonin që momentalisht, më fani për mungesë më të si, unë e punoj ma mirë.